Sigurisht dihet një marrëveshje politike që është bërë para 2 vjetësh me Këshillin e Evropës. Gjithmonë ajo është një marrëveshje politike, por duke gjykuar për kushtet dhe rrethanat për ngjarjet që kanë ndodhur në vitin 97 dhe për zhvillimin e kriminalitetit në Shqipëri, qoftë edhe në 98-ën edhe në perspektivë, gjykimi dhe mendimi jon është që nuk është koha, momenti dhe situata që gjykimi ajo 13 nenet e kodit penal që ndëshkojnë kriminalet për akte të ndryshme kriminale, nuk është koha dhe momenti që të përjashtohen nga ushtrimi i veprimtarisë dënimit me vdekjen a kodit penal shqiptar. Do mendoni ju që kjo do të ndikonte në uljen e kriminalitetit aq të rënduar sot në Shqipëri? Sigurisht, ky është një element dhe sadopak, jo sadopak, por është një element i domosdoshëm për të ulur kriminalitetin dhe për të garantuar jetën e qytetarëve shqiptar. Cilat janë masat që do marrë majoranca socialiste, ndërkohë që presidenti nuk firmos asnjë dënim me vdekje? Unë nuk e di nëse presidenti këtë fakt që thoni juve nuk ka firmosur dënimin me vdekje, por gjykimi është që presidenti në zbatim të vendimeve të gjykatave shqiptare, nëse ato kanë dhënë vendime të tilla, gjë e cila e lejon kodi penal shqiptar, presidenti duhet ushtrojë kompetencat e tij sipas ligjit për të firmosur ato raste që ai e gjykon të arsyeshme që duhet ushtruar ky vendim që kanë marrë gjykatat shqiptare në treja shkallë të saj.